por siç duket për Martini dhe për gjithë fëmijët tan, kjo ministre nuk ofron veç zgërdhirje dhe arrogancë. Përqeshje kur po mbaj një minuteshtje në ndër të Martinit dhe arrogancë, kur artikuluam kërkesa tona për një shkollë më të mirë, për të krijuar një shoqëri më të mirë nesër. Ndaj për këtë dhe për pikat e tjera që do të rendisim si më poshtë, ne do të jemi ditën e hënë përpara Ministrisë Arsimit ora 17, 5 mbasdite, për të thënë se nuk e tolerojmë këtë model dhe nuk do të presim që një ngjarje tjetër të ndodhë. Në fakt, ajo që ka ndodhur të kjo shkollë nuk është trufe në qiell të hapur, por ishte një sinjal për se cilin prej nesh që të reagoj sa nuk është vonë. Ndaj kërkesat që ne kemi prekin disa për problematikave kryesore me të cilat përballen shkollat sot. Kërkesat edhe njëherë janë: shtimi i buxhetit për arsimin në 5% të GDP-s, plotësimi i shkollave me infrastrukturë dhe staf mbështetës, rritja dhe plotësimi 100% i shkollave me psikolog në raportin psikolog për çdo 200 nxënës, qëndrimi i nxënësve në hapësirat e shkollave deri në orën 16, duke ofruar ushqim dhe mundësi për të bërë detyrat, zbatimi emergjent të rregullimit për heqjen e telefonave në orët e mësimit, miratimi i legjislacionit për vendosjen e filtrave parandalues të përmbajtjeve me gjuhë dhune, urrejtje për fëmijët në moshën 14 vjeç. Çdo shkollë duhet të ketë oficerin e sigurisë. Krijimi i një sistemi të raportimit të rasteve ku të ndërlidhen të gjitha hallkat, që nga mësuesi, komuniteti i prindërve dhe drejtorët e shkollave dhe në hapësirën edhe hapësirat digjitale. Dorëheqje e menjëhershme e ministres së arsimit. Të gjitha këto kërkesa nuk janë tek atona, por janë domosdoshmëri që duam të krijojmë një shkollë të denjë për fëmijët tanë dhe një shkollim dinjitos për gjithë brezat që do të vinë. Ne si prindër dhe si qytetarë të këtij vendi zotohemi që nuk do të largohemi nga sheshi derisa kërkesat të plotësohen. Madje nëse ministria dhe qeveria vijon me të njëjtat neglizhime dhe arrogancë, do të konsiderojmë edhe bojkotin e mësimit si formë të reagimit tonë. Ndaj i bëjmë thirrje të gjithë qytetarëve, prindërve, gjyshërve, studentëve dhe gjimnazistëve të bashkohen protestës së ditës së hënë ora 17 përpara Ministrisë së Arsimit. Ne duhet jemi fillimisht për Martinin, për fëmijët tanë dhe për një ardhmë më të mirë. Ja kemi detyrim fëmijëve që të protestojmë ditën e hënë ora 17. Faleminderit.